moste je shpirti don më mlon. Një dashni si ti, o, shqyqyr që e kom. Shumë po voj moste je shpirti don më mlon. Thank you.
pastore dhe të përcjellën së bashku duke i dëshëruar jetë të gjatë e të lumtur. Përshëndetje të gjithë të veçantë kena nga gjyshi Bajrami, nga Kosova, gjyshi Idrizi dhe gjyshja Selimja. Argëtim të mirë i dëshërëm këtë natë të mrekullueshme. Thank you.
Dion, shka po ton? Teško, uro, gajte. A, da znam. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Madera, madera, la guitarra me abre.
Друзья, вот тема.
Eso. Yeah.
Thank you.
Thank you.